Në Pallatin e Kongreseve organizua konferenca e rrjetit pan-europian të arsimit dhe kërkimit me rreth 730 pjesëmarrës nga 58 shtete. Konferenca më e madhe dhe e rëndësishme në fushën e teknologjisë së informacionit, por për më shumë detaje do të lëm tani me gazetaren tonë Hortensa Budllauri. Përshëndetje. Çfarë është kjo konferencë? Kush organizon? Kush merr pjesë? Përshëndetje. Përshëndetje Esmeralda, në fakt është konferenca e parë më e madhe sa i takon teknologjisë së informacionit, e mbajtur në Shqipëri, por e mbajtur për herë të parë mbas 20 vitesh, jo vetëm në Shqipëri, por dhe në Ballkan. Është një konferencë ku i dedikohet të gjitha teknologjisë, si mund ta përmirësojmë atë dhe ta vëmë në funksion në përditshmërinë tonë, duke shkëmbyer ideja në 58 vende, shtete të botës, të cilat kanë ardhur këtu, janë 730 pjesëmarrës, të cilët në këtë panajir, në këtë konferencë do të shkëmbejnë ide për disa ditë me radhë dhe gjithasaj takon fushës teknologjisë si mund ta përmirësojmë atë dhe mund ta bëjmë pjesë e jetës tonë, donë se teknologjia vitet e fundit është bërë pjesë e pandashme e përditshmërisë tonë, por megjithatë e gjitha dhe mesazhi i kësaj konference, tema e kësaj konference është transformimi i teknologjisë në edukimin dhe fuqinë e së ardhmes. Në fjalën e saj të mbajtur, ministri Akushi, e cila ishte pjesëmarrëse sigurisht në këtë konferencë, e ka vënë theksin tek zhvillimi i teknologjisë në shkolla, ku vitet e fundit është bërë një përmirësim sa i takon klasave elektronike, ku janë aplikuar në disa shkolla, por dhe klasave të IT-së që kanë nisur të funksionojnë, do të funksionojnë që në klasat e para. Më tej, ministra Kushi është ndalur dhe në provimin digital, ku këtë vit do ta kryejnë për herë të parë nxënësit që do të ndjekin mjekësinë e përgjithshme, duke shfrytzuar dhe këtë panajir, duke shfrytzuar dhe këtë konferencë, ku në të ardhmen të shpresojmë që të gjitha provimet e maturës të realizohen në mënyrë digjitale, duke u bërë pjesë jo vetëm 58 vendet e tjera të botës, por dhe Shqipëria pjesë e teknologjisë dhe informacionit. Mirë, Ori, të falenderoj atëherë për këtë informacione.